Tani do shkojmë te Giulio Skuka dhe një lidhje Skype. Skuka, mirëmbrëma. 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 Ish futbollist i Partizanit, ë? Ish. Më trego pak në dy pozicione, atë të luajturit me ekipin dhe atë duke parë si lojtar jo i asaj skuadre dhe si tifoz. Janë të dyja, janë emocione ndryshme, normal. Kur je unë personalisht i përjetoj më shumë kur e shoh nga stadiumi ose nga televizori se kur luaj. Çfarë do thotë tani për ty ky derbi si tifoz dhe si e shikoni gjendjen e Partizanit? Patjetër gjendje e mirë, e pretendoni fitoren, jeni besim plot për fitoren që mund ta marrë Partizani nesër? Unë normal, unë gjithmonë me Partizanin do jem, po situatat kohët e fundit nuk kanë qenë ashtu siç e prisnim tjetë Partizani, po ashtu dhe për Tiranën, po besoj me ardhjen e trajnerit profesor Gegës, ka bë mirë, ka futi frymë të mirë në ekip dhe besoj që do arrin t'ia dalin dhe nesër. Çfarë ka ndryshuar ndër vite, Giuliano, mes derbis, po të pyes mes dy skuadrave, mes derbit dhe pastaj vetë kuptohet që mes dy skuadrave. Pra është më interesant të luhet në kohët e sotme apo në çdo kohë ka bukurinë e vet? Nuk e di, sepse edhe unë nuk është se kam vite shumë që kam hik, kam pak. Derbi fundit ishte vitin që iku, mos të gabojmë. Kështu që nuk është se ka diferencë të madhe, po më përpara ka qenë me vërtet, le të themi, sport ka qenë luftë. Ndërsa tani luhet pak më shumë futboll. Cili është derbi që ti nuk e harron kurrë, që ke qenë vetë lojtar tek Partizani? Derbi që nuk e harroj kurrë. Gjithë derbit më kanë lënë atë emocionin e parë. Derbi që fitu ndeshjen e parë pas 2 vite, mos gaboj, me golin tim 1-0. Po. Çelveta, kishte diçka që? Jo, urime kampion mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Je 100% i sigurt dhe dëshiron fitoren e Partizanit apo prap edhe po fitoj Tirana prap do ndjehemi disi mirë sepse nuk do na mungoj derbi në vitet në vazhdim? Jo, unë e kam menduar, me të thënë drejtën e kam menduar që do jetë kampionat pak më i varfër pa derbi, por unë 100% ja për Partizanin. Mi se mund të bëjmë edhe pa derbi, se kemi provuar, si rënien e Tiranës dhe të Partizanit, i kam pasur këtë eksperjenca. Po, drejt. Si shikon dy skuadrat, Giuliano, në kuptimin e në rast se më përpara kanë qenë në luftë të egër me njëra tjetrën për tu shpallur kampione, duke sigur ka disa vite që fronin po e marrin të tjerët. Them që ka të ndikoj pak edhe që mos merremi shumë e llafi, themi ne, edhe kjo skema e finalforit është. Ndikon, Ndikon. Unë them që ndikon. Duke e parë që isha pjesë e ekipit edhe e pash që kishte një ndikim. Mendoni që ky shkëlqimi i Partizanit po. Fal? Jo, mendoja se po vazhdoje diskutimin dhe Jo, doja të që gjatë ndeshjeve nuk është i njëjti ritëm. Pastaj kur vishte finalfori nuk është se e ke pas ritmin gjithmonë aty. Janë 2 ndeshje, janë 2 finale. Kjo mendon që i ka humbur deri diku atë shkëlqimin shumë të zjarrt të tifozëve të Partizanit, se duket pak ndjeshëm në stadiumet ku luhen derbi kryesisht, duke qenë se ne do flasim për derbin e ditës së nesërme. Tash ka pas ndikim. Dhe e kemi pa. Apo mos ka ndikuar dhe kjo rënja e Tiranës, që të paktën është në atë vijën e kuqe, që nuk e dim se si do jetë përfundimi i Tiranës, do të mbijetojë ose do të bie nga Biznes Superiori? Unë nuk besoj që ka derbi është derbi. Derbi nuk ka si lloj. Aty janë të barabartë. Nuk merrem parasysh asnjë gjë. Derbi është. Vilje, kështë diçka se pash që prite me entuziazm. Se më kështë marrë malë me pa, në fakt, se unë me Skukën, dhe më në Skukë ka arë fillim fare, ka qenë djalë i ri dhe aty patit e shpërthimin, edhe më shumë do të thoja që është më mirë kur luan se sa ku bën kështu këto opinionistë nga televizori, se ngec pak, kurse aty ke fusha është më i dur për atë. Vetëm doja të uroja për golin realisht, sepse ka bërë gol. Doja të uroja dhe uroj dhe shpresoj realisht vazhdoj akoma të shënoj, sepse është nga ato djemë që
ka sakrifikuar shumë, ka punuar shumë dhe meriton realisht Teci sa më lart. Kështu që pyetje nuk kisha, vetëm ta komplimentoja për gol. Bukur. Mirë. Faleminderit. Çfarë mesazhi do t'i jepi lojtarëve të Partizanit që do të zbresin ditën e nesërme në fushën e Air Albanias? Nuk, them drejtë, nuk besoj që ka nevojë për mesazh kjo ndeshje. Do e marrin nga tifozët, besoj që do jenë shumë atë. Mirë, na thuaj rezultat atëherë, Giuliano. Rezultat unë them 2-0. 2-0. Po është Tirana Partizani, apo jo? Është Tirana Partizani. Okej. Mos e morën këtë. Ish futbollisti Partizani. Bëjmë shaka. 0-2. Faleminderit Skuka, ishte kënaqësi. Faleminderit dhe suksese. Faleminderit, sa më shumë suksese. Faleminderit dhe juve. Faleminderit.